Giganti i kuq dhe gjugji i bardhë. Në kohën e shpalljes së Kur'anit, ende besohej se të gjithë yjet në qiell, duke përfshirë diellin ton, ishin të prehershëm dhe përbëheshin prej një materiali që nuk zhduket apo shpërbëhet kurrë. Në të vërtetë, askush nuk ishte në dijeni të natyrës së reaksioneve që ndodhin brenda yjeve, pasi për njohjen e tyre u desh të formulohej teoria atomike e shekullit të 20, dhe siç u përmend më lart, këto ishin përmendur në Kur'an. Këto reaksione atomike ndodhin brenda një ylli për një kohë të kufizuar dhe më pas ylli do të shterohej përfundimisht energjinë kur të i ketë përfunduar të gjitha burimet e tij. Kur arrijet kjo fazë, një yll i njëjtë me diellin ton do të pasojë një varg ndryshimesh drastike. Së pari, do të zgjerohet për të bërë një gigant i kuq. Planeti më i afërt, Mërkuri, do të gëlltitet dhe nxehtësia e madhe e dhënë prej diellit në stadin e gigantit të kuq do të bëjë që të gjitha detet dhe oqeanet në tokë të vlojnë dhe të avullojnë duke shënuar fundin e jetës në tokë. Së fundi, ylli do të filloj të mblidhet, ta humbas shkëlqimin dhe do të përfundoj në një gjuqë të bardhë. Në Kur'an përdoren terma shkencor te për të përpikt. Kur yjet të shuhen. Gjithashtu, përfundimi të jetëgjatësisë yjeve i referohet edhe ky ajet kuranor. Ai nënshtroi diellin dhe hënën, dhe çdo njeri udhëton deri në një afat të caktuar. Në surën Tekvir, në ajetet e saj hyrëse, përshkruhet përfundimi i kohës si vijon. Kur dielli të jetë mbështjell, kur yjet të jenë kolapsuar, dhe kur detet të vlojnë, si zjarr i flakëruar. Është tepër i rëndësishëm fakti se si ajeti thotë, kur yjet të jenë kolapsuar, dhe jo kur dielli të jetë kolapsuar, sepse vlimi i oqeaneve do të jetë pasojë e zgjerimit të diellit, dhe jo e shuarjes së tij. Pasi oqeanet do të vlojnë shumë gjatë përpara se dielli të fillojë të kolapsohet. Gjithashtu termi kolaps i përdorur në Kur'an, është termi preciz i përdorur prej astronomëve të kohës së sotme për të përshkruar këtë stad të jetës së yjeve.